Një certifikat e munguar martese që rrezikon të shkatërrojë një çift që është bashkë prej 30 vitesh. Batuta të qeshura dhe në fund mesazhi që dashuria triumfon, pavarësisht problemeve të jetës që kalon një çift. Këto solli premiera e komedisë Certifikata e martesës në Durrës. Ajo u prit mjaft mirë nga publiku, kryesisht në moshë të re që kishte mbushur plot sallën e teatrit Aleksandër Mojsiu. E shkruar nga dramaturgu izraelit Efraim Kishon, komedia e Driada Dervishi duke si kur i fliste publiku dursak me personajet dhe historit familjare që i përngjajnë atyre që shpesh dëgjojmë në rrethin shoqëror. Është në qendër një familje që ne mund t'i njohim, i kemi për shumë pranë, por nga kjo familje nuk është vetëm një histori që e njohim, ka dhe personazhe dhe situata të cilat na duken shumë familjare dhe ngjashme. Jam i bindur që nuk ka për të ngel publik i Durrësit që s'ka për gjetë 2-3 histori të jetës vetë në këtë shfaqje. Mbahet, un do ta quaja Pallati 176 i Izraelit. Ndërsa tragjedit familjare po pushtojnë për ditë më shumë kronikën e Zezë në vend, Zenela i thotë që të gjithë duhet ta shohin këtë shfaqje. Un mund t'i them me plot gojën që kjo është shfaqja që duhet ta shikojnë ato çifte. Pra kjo është shfaqja kur në fund dashuria triumfon dhe ndjenja njerëzore triumfon dhe mbi të gjitha triumfon familja. Pra kjo celul kaq e fortë, sidomos në Shqipëri. Duart rokitjet e ngrohta të publikut në sallë janë një augur i mirë që edhe për netët e tjera komedia Certifikata e martesës do të pritet mjaft mirë nga ardhshësit.